qoftë do dilte nga SPAK-u, do rinte gojë mbyllur. Atëherë do të ishte shumë më e rëndë dhe më e madhe amëndësimi. Doli tha ca broçkulla. Doli se mos harojmë që Berisha nga ana tjetër, doli tha atyre SPAK, do i thash atyre SPAK-u, i kisha akuzuar Berisha ata SPAK. Po. Ashtu. Ta që nxorën pencere. Po. Tani ky tjetër kishte bërë të kundërt, ky kishte thënë bravo, ju lum për punën tuaj e kështu me radhë, dhe shkova vet. Në SPAK hajde të nisemi në të katërt, provojmë ty në SPAK. Hajde të themi, kemi ardhur me dëshirë të klasim SPAK. Po bra. Pra pra. Por nuk e han qytetarët. Nuk e han. Dhe kjo nuk është bërë për qytetarët. Dhe asnjëherë propaganda që shihet në televizor, në asnjë bëhet për masën. Okej. Okay. Dhe bëhet për të mos lënë bosh vendin e propagandës. Shumë interesante.